Pas votimit nga Parlamenti Evropian për viza, tashmë Kosova është edhe një hap më afër drejt lëvizjes së lirë, ashtu siç lëvizin edhe qytetarët e shteteve të tjera, jo vetëm nga Ballkani, por e tërë bota. Angazhimi i madh duhet të vazhdojë nga institucionet e Kosovës drejt lobimit të këtij procesi, me kusht që ky proces kaq i vështirë për Kosovën të përmbyllet. Qytetarët e Kosovës që moti e kanë merituar një lëvizje të lirë drejt bashkimit evropian, por ata pa drejtësisht deri më tani kanë qenë të ndaluar. Kjo ka detyruar disa qytetarë që edhe pas miratimit të sotëm që të hezitojnë edhe që të mos shpresojnë shumë për liberalizim të vizave. Një këmu shpresë si bashkimit evropian si në tëndë, së më nëjë asë pak. Po, ato të të bohën, si pas gjitha gjatë? Unë e së besaj. Së kam besim, iqë. Vesh da këshyri më rënija që do të bojnë, se... Shka me në rënija, që do më në bojnë? Shpresa më konë, po shpresa të ato nuk realizohen. Da këshyri më konë. Deri sa kishte të atil që shprehnin mendimin se edhe Kosova po kalon në për procesin si shtetë tjera dhe fillimi vitit të 2019, Kosovën do të gjej me lëvizje të lirë drejt bashkimit evropian. Po mirë është, kjo e mirë pritën për popullin tonë, po rinia jonë, ata që kanë pas menën me shku, kanë shku, e këta tjertë besoj që dhe të mbeten. A me ndonë që shpeti dhe të realizohen këto kërkesat të qytetarë? Po unë mendoj që viti i jashëm, 2019, besoj si kurse gjithë shtetet që kanë kalu në për këtë faza dhe Kosova kalon, edhe vendi ynë kalon në për këto procese. Po mirë, mendoj se këto janë proceset vazhdushme që duhet në si qytetarët Kosovës po e ti kuptojnë që nuk fillojnë edhe më përfundojnë me 2-3 aktivitete, po kjo është një proces që zgjat, edhe pse shpesher në dimi rajt vetën që këto procese përfundojnë shumë shpeta. Tashmë, pas miratimit të sotëm, rruga për liberalizim është kurtuar edhe më shumë dhe shpresohet se liberalizimi vizave së fundmi do të ndodhë edhe në Kosovë.